Seuta Hajiu, mësuesja e Liridon Ademajt e cila u ekzekutua në mbrëmje 29 dorin, ka të reguar momentin kur Naimi e përshëndeti për herë të fundit bashkëshorten e ti, e cila dyshohet se u vra me porositë e ti. Mësuesja tha se në arkivol, Naimi e preku shumë ftohtë gruan, duke i vendosur vetëm tre gishta në ball, e duke mos të përqafuar për herë të fundit. Ka qenë vajzë shumë e hareshme dhe shumë e zgjuar, ka reflektuar gjithmonë pozitivitet, asnjëherë nuk do largohet prej mendjes time. Kishte një maviose në syrin e majt, nuk e harroj momentin kur Naimi me ftohtësi, vendosi tre gishta në ballin e saj dhe nuk e përqafoi, nuk nxorri një lot. U thash kolegëve si është e mundur që bashkëshorti nuk e përqafon në këtë ditë, kur ai nuk do e shoh më, deklaroi ajo. Mësuesja ka kërkuar që të kthehet dënimi me vdekje, ndërsa nënvizoi si Liridon Adema ka qenë nxënëse shëmbullore. U tmerrova për ngjarjen e Liridonës. Vdekja e saj në prezencën e fëmijëve ka qenë një vdekje e dyfisht. Kam menduar se kush ka pas shpirt dhe po të jetë një kriminal, nuk duhet të ndodhte në prezencën e fëmijëve. Nuk kam menduar kurrë që Naimi mund të ketë qenë vrasë si gruas së tij. Duhet të dënohet me vdekje, sepse ashtu e meriton. Ajo u martuar shumë herët. Martesat e hershme nuk janë martesa të mira. Nuk do e harroj kurrë prej mendjes time. Zëri i motrave që e thirrnin Liridon, qoftë se ka ardhur mësuesja Teut, theksoi Teuta Haxhiu, mësuesja e Liridonës.